Bashkia e Vlorës duhet të krijojë një drejtori kulture dhe kjo është një nevojë urgjente. Kështu shprehet gjatë një interviste për Blu Televizion, Kozma Billa, specialist dhe ish drejtuesi i Drejtorisë së Kulturës në Orikum dhe në Vlorë. Sipas tij, mungesa e këtij institucioni ka sjellë varfërim të aktiviteteve kulturore në qytet, duke e bërë Vlorën të vetmen bashki në vend pa një strukturë të tillë. Mund të them që në radhë të parë duhet të zgjohen institucionet kulturore. Institucionet kulturore zgjohen nëse në bashki do krijohet një drejtori kulture. Për mendimin tim është e vetmja bashki në Republikë që nuk ka një drejtori kulture, e cila ka ekzistuar. Kam qenë në disa takime edhe në Kosovë, edhe brenda Shqipërisë dhe të gjitha këto të ketë Bureli drejtori kulturore dhe të mos ketë Vlora. Është paradoks, nuk kam çfarë të them. Kjo varet nga kryetari i bashkisë. Sepse projektet që vënë në radhë të parë do të kalohen nga drejtoria e kulturës dhe pastaj të kalojnë ato kthinat e tjera të bashkisë për t'i miratuar edhe për. Sipas Billës, vetëm përmes ngritjes së drejtorisë së kulturës mund të organizohen dhe të menaxhohen në mënyrë profesionale aktivitetet artistike, si dhe të zgjohen institucionet kulturore që aktualisht funksionojnë me kapacitet të ulët. Ndërkohë Billa për Blu Televizion tregon po ashtu edhe një botim që mban emrin e tij, Vlora nëpër festivale, një kontribut në fushën e kulturës i cili dokumenton dhe promovon traditën folklorike të Vlorës, si dhe të trevave shqiptare. Ky libër është një arkiv i plot për gjithë studiuesit dhe për gjithë ata që kanë qenë dhe vazhdojnë domethënë të jenë akoma në festivalet folklorike kombëtare që zhvillohet në Gjirokastër. Libri fillon që nga viti 1968 kur është bërë festivali i parë dhe mbaron në festivalin e fundit të 2023-shit. Ka pak mangësi, domethënë deri në vitin 1988 për sa i përket të gjitha teksteve që janë kënduar për festivalin dhe sa pas vitit 1998 dhe deri tek festivali i fundit janë tekstet e plota dhe gjitha. Përveç kësaj, në libër ka domethënë edhe vlerësimet që janë bërë nga juritë e festivaleve që kanë qenë, ka figura të shkruara letrare, ka shkrime që janë botuar për gazetat e ndryshme dhe aq më tepër tek gazeta e festivalit që del në ato ditë që zhvillohet festivali në Gjirokastër dhe besoj se është një arkiv i gjallë që duhet ta ketë domethënë të paktën institucionet kulturore në Vlorë dhe qarku që se pas vitit 2000 u bën bazqarku festivalit që është Saranda, është Delvina aty dhe mendoj se është një gjë që duhet ta ketë domethënë çdo institucion dhe çdo individ për të njohur folklorin që nga festivali i parë deri tek festivali i fundit. Këtu janë tekstet e festivaleve, programet e festivaleve, janë pasaj figurat të shkruara të folkloristikës vlonjate, duke filluar domethënë që nga Lefter Qipa e të tjera, grupe të ndryshme, për shembull si grupi i Marës, ka një analizë të këngëve të bukura të Neçomukës, një analizë artistike të Neçomukës, ka plot gjëra dhe figurat të tjera të asaj. Billa thekson se synimi i tij është të ruajë trashëgiminë muzikore dhe të frymëzojë brezat e rinj që të vazhdojnë traditën e folklorit shqiptar. Libri përbën një dëshmi të përkushtimit të tij ndaj kulturës dhe një kontribut me vlerë për kuptimin dhe zhvillimin e muzikës dhe të këngës popullore në Shqipëri.